në muajnë shkurt, këshilli bashkiak I Lezhës mori vendim për shembje në dy pallateve të para që pesuan dëmtime nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019. Por tre muaj pas kësaj vendim marrje, ende nuk ka nisur puna për shembje në këtyre objekteve. Nën kryetari bashkisë Lezhër Malpacaj thotë se është kërkuar mbështetja e KMT-s për të kryer ndërhyrjen, por situata jashtëzakonshme krijuar nga pandemia COVID-19 është bërë pengesë. Mjetet që bashkia ka në posedim nuk e bëjnë dot shembjen atyre pallateve. Kemi kërkuar mbështetjen nga IKMT-ja. IKMT-ja është përgjigjur që për shkak të situatës pandemisë nuk ndërhyjnë për momentin, por nga kontaktet e fundit që kemi pas, besoj që shumë shpejt brenda kësaj javë ose javës tjetër do realizohet shëmbja të pallateve. Në njërin nga pallatet e shkatëruara vijojnë të jetojnë njerëz. Vënesat e krijuara për shëmbjen e tij dhe mungesa një vend strehimi ka detyruar 6 familje që të rikthehen në këto gërmadha. Ata thonë se kanë përfituar bonusin e qiras, por s'kan mundur të gjejnë banesa me atë pagesë që ju jep bashkia. Pyja ka 150, 200, 250, dhe 300.000 lekë që shkanë. Ku kena? Ku kena? Betaj me 120 lekë s'ka asni këto. A keni frikë vëne këto? Këto? Me frikë jam të le. Me frikë. Si kam, jam, kam vajze, kam fmi. Se ve kam gjallit gjëmë. Ka ditë. Zote ka do, shkallë se kena këtë ditë. Faktikisht në kallan një farë bonusit, I 120.000 lekë, pa kena kërku shumë vene, po qoftë racizmi, qoftë leku I pakt, nuk të kallan kushti. A keni frikë vëne këto? Kena jashtë zëgonisht frikë e gjysën e nasë rrimë qutë, me thanë drejten, por nuk kena ku me shku. Lekët e banusit I kena marrë, vërtet si kena marrë, po në kanë tanë me shpresa, jo sot, jo nesë, po e prishim. Ne I ratu jetu me frikë të netë I këto, I këtu I ratu netë, kaqë. Pa keni frikë në netë? Frikë kena bolte se kena dhe fmi të vegjere, kena kalamajte, që kena me botash, ku me shku? Nuk kena ka me shku, I kaqë. Për zotër ka I tanë njerë të në të mërkure, njerë të në të prenten. Jertente, nuk merë gjabesh. Në bashkinë e Lezhës janë mbi 10 pallate të dëmtuara rënd nga tërmeti, por deri më tani vetëm për dy prej tyre është marrë vendimi për t'i shembur.